Mirëmbrëma të nderuar shikues, jemi përsëri sot në podcasti Okult. Do të flasim përsëri për familjet e kabalës, për përfaqësuesit e tyre kryesor të këtyre familjeve, ose familjet e Komitetit 300, që janë 300 familjet kryesore të botës, të cilat kontrollojnë financat, ekonominë, politikën dhe ushtrinë dhe të gjitha mjetet e tjera të kontrollit të kësaj pakice të vogël mbi shumicën. Kur themi 300 familje, nuk janë 300 persona. Çdo familje ka shumë persona të cilët japin kontributin e tyre në funksion të kësaj ide që pakica të kontrollojë shumicën, duke i konsideruar si dele që duhet t'i futë në vath. Kurse detyra jonë është t'i njohim ata, të kundërvihemi dhe të rifitojmë në një shkallë më të madhe, sa më të madhe, lirinë dhe pavarësinë, dhe që djersa jonë mos përvetësohet për të pasuruar këta shushunja të cilët jetojnë në kurrizin e shumicës. Para se të fillojmë emisionin, që do të jetë me antarët e familjes Komitetit 300 dhe që duke nisur nga mbiemri, nga germa e parë e mbiemrit, do fillojmë nga Germanet deri në Germën Z, duke ezauruar ata që jam përpjekur të përzgjedh. Përpara se të fillojmë emisionin, dua t'i kujtoj të gjithë ata që kanë haruar dhe që vibrojnë frekuencat tona, që kanë qenë Novaxera, që kanë qenë ndjekësit e mi në Facebook, ku kam 60.000 followersa dhe miq në Instagram, ku kam 45.000 të tjerë në disa rrjete të tjera sociale, për TikTokra, për kam pasur me mira të tjerë, të cilët mjafton të preokupohen vetëm sa të ngrenë gishtin një grupi tyre dhe ne të kalojmë me njerë brenda ditës, ndoshta edhe për gjysmore dhe për një orë mund të kalojmë numrin 10.000. Megjithatë, unë e kam lënë që deri në fund të majit ne duhet ta plotësojmë këtë objektiv dhe ta hapim një tort. Tashmë kemi kaluar numrin 9.300 dhe ka ngelur vetëm 700. Sikur 20-30 në ditët ose si bie 700, kemi ngelur dhe 10 ditë, 70 në ditë të bëjnë subscribe, do të ishte mjaftueshme që ne ta vinim tortën këtu në datën 1 qershor. Kjo do të ishte një fitore e madhe dhe një respekt i madh nga ana jonë për ata që do të bëhen subscribe, sepse do na lehtësojnë në punën tonë. Nuk është çështje pagesash, por është çështje mundësish që na jep YouTube mbas kalimit të 10.000 vetave, 100.000 vetave dhe 1 milion vetave, në qofse do t'ja arrim një ditë pas shumë pune të realizojmë dhe këtë gjë. Falenderoj të gjithë sponsorat e emisionit tonë, cilët dalin vazhdimisht në Crown Team dhe që janë të përzgjedhur midis shumë emrave të tjerë, që ofertuesve të tjerë që kanë kërkuar të jenë pranë këtij emisioni, pranë podcastit tonë, dhe njëkohësisht dua t'ju kujtoj që ne kemi dhe një gazetë, një website online, një gazetë digitale, pra që mund ta kërkoni në Google në okult.org. Dhe aty do të merrni lajme interesante, aktuale, por edhe shkrime të ndryshme, të cilat i marrim dhe nga librat interesant që ne brotojmë për mbi 20 vjetësh në shtëpinë time botuese Helga Secrets. Dhe aty ka dhe një rubrik ku janë të gjithë librat, dhe në qoftë se ju keni ndonjë kërkesë, mund të shkruani në ky numri që keni këtu në Crown Team, që është numri i redaksisë së gazetës dhe të shtëpisë botuese. Duhet të shkruani në WhatsApp me mesazh për çfarëdo lloj kërkese që mund të keni. Njëkohësisht i kujtoj të gjithë ata që duan ta ndjekin emisionin tonë me titra në çfarëdo lloj gjuhë, tashmë YouTube e mundson këtë dhe ju mund të hyni dhe ta ndërmerrni këtë veprim. Mirë, regjia, ju lutem një foto nga një takim i klubit Bilderberger në vitet 78-79, ku shikohen përfaqësues kryesor të bizneseve dhe të politikës dhe institucioneve të fsheta dhe legale më të rëndësishme që drejtojnë botën, duke marrë përsipër se si ata do ta drejtojnë botën. Duket në foltore që është
në mos gaboj Henry Kissinger, një nga njerëzit më të rëndësishëm të kabalës. Ju thamë që do të fillojmë me Germën e partë mbi emrit, që fillon nga German Net deri në fund në German Z, po e fillojmë me Nikolas Kristof, i cili ka lindur në vitin 1959, foton e tij regjia më poshtë, i cili është kolumnist i New York Timesit, një nga më të rëndësishmit, dhe është antar i Komisionit Trilateral, antar i grupit strategjisë Aspen, antar dhe studiues i Rhodos Scholarship, pra një nga njerëzit e rëndësishëm të asaj që Trumpi i quan Deep State apo kënet apo pushtet paralel i organizuar nga Britania për të realizuar një qeveri botërore me qendër në Britani, në City of London, ku do të jenë pushteti qendror politik dhe financiar me Rothschildët dhe familjen mbretërore britanike. Njëkohësisht, ky ka qenë kryetari, është lavdëruar nga Bill Clintoni, Darren Walker, që është kryetari i Fondacionit Ford, dhe nga Jeffrey Tobin për punën e tij. Është i njohur sidomos për raportimin e konflikteve në Sudan dhe Darfur gjatë vitit 2004, mbas cilës filloi të ngjitesh edhe në postin e tij si kryekolumnist i gazetës New York Times. Mirë, vazhdojmë. Një figurë tjetër që kemi zgjedhur këtu është Anton LaVey, ose i cili ka vdekur në vitin 1997, ja ku e keni në foto, dhe që quheshe nga Papa Wojtyla, quheshe si satanaj i vërtet prej mishit dhe prej gjaku në tokë. Ja ku ka dhe një yll të Luciferit me 5 cepa që e mban në qafën e vetë, ka themeluar kishën e satanajt dhe fenë e satanizmit në 30 prill 1966, kur ishte 36 vjet. LaVey ka jetuar në Kalifornin, mos gaboj, ose San Francisco, nuk e di, në Los Angeles ose San Francisco, por në bregun perëndimore diçka jetuar. Ne kemi botuar dhe librin Bibla e Satanajt, të shkruar nga Anton LaVey, dhe që është një libër i super shitur, dhe që Anton LaVey thot që e shkrova, ishte Jewish, dhe thot që i pinte organos, dhe thot që kur e ka shkruar librin që e shkrova sepse pash hipokrizin e të krishterëve, të cilët vinin gjithë javës me dashnoret në për lokalet ku unë luaja në organo, kurse ditën e diel vinin me gratë në kish ku unë luaja përsëri organo, dhe pash hipokrizin e tyre, prandaj vendosa që të shkruanja Biblën e Satanajt. Anton LaVey bashkoi ndikimet ideologjike të Friedrich Nietzsches, Ayn Rand, filozofi i madh Jewish, Mensken dhe teoritë e darvinizmit social me ideologjinë dhe praktikat rituale të kishës së Satanit. Pak pranë tempullit të LaVeyt ose kishës së tij, ku shpeshherë blidheshin i thartë e tij duke kaluar dhe në për orgjira dhe duke u zhveshur nudo gjatë ushtrimit të ritualeve të tyre satanike. Një orë pranë tempullit LaVeyt ndodheshe dhe tempulli i Rothschildëve, ose tempulli masonik i fshehtë i ndriçuar i Rothschildëve, që quheshe Veraria Opus One, e cila u kryu në vitin 79 si një sipërmarrje e përbashkët midis baronit Philip de Rothschild dhe Robert Mondavit. Po ta shikosh nga lart këtë tempull të Rothschildëve, kjo është identike si një busull që përdorin masonët, dhe si një piramidë e gjatë. Këtu nuk i kemi marrë fotot. Do vazhdojmë me Henry Luce, i cili ka vdekur në vitin 1967. Foto në regjia, ja ku është Henry Luce. Është themeluesi i revistës Time, i revistës Life, dhe
Sporti Ilustruar, që është një revistë tjetër që ndiqet shumë nga ndjekësit e sportit, ishte pjesë e shoqërive sekrete Skull and Bones në Yale University dhe ai ka pasur si partner Henry Davisonin, i cili filloi të investonte para në fakt në revistën e ngritur nga Henry Luce dhe ka bindur dhe bashkëpunëtorin e tij Dwight Morrow, njeri i njohur dhe ky nga Komiteti 300-ve, nga familjet e Komitetit 300-ve, që të blinte aksione në revistat e Henry Luces. Louis Harkness, vajza e William Harkness, ka qenë një figurë kryesore në Standard Oil, në kompanitë e naftës të Rockefellerëve, David Rockefeller, dhe ka investuar para në revistën Time pasi trashëgoi 53.5 milion. Luce dhe partnerit tim mblodhën rreth $85,000 deri në vitin 1942 dhe themeluan revistën Time, e cila u botua për të parë në 3 mars 1923. Do të flasim një çikë për figurën e madhe të John McLeod, i cili ka qenë një figurë e rëndësishme dhe ka ndruar jetë në vitin 1989. Ja ku e keni John McLeod, një nga anëtarët e lartë të familjeve të Komitetit 300. Ky ka shërbyer në forcat qeveritare që ndërtuan Pentagonin, domethënë ka drejtuar ndërtesën ndërtimin e ndërtesës së Pentagonit. Ky krijoi ose ka marrë pjesë si nga njerëzit kryesor për krijimin e zyrës shërbime strategjike që gjatë luftës së dytë botërore quheshe OSE, dhe mbas luftës së dytë botërore u kthye në CIA ose Agjencia Qendrore e Inteligjencës së Shteteve të Bashkuara. Ky propozoi krijimin e Kombeve të Bashkuara, sigurisht në ndikimin e Komitetit 300-ve dhe elitës financiare botërore. Dihet që Kombet e Bashkuara janë një instrument për të kontrolluar popujt e ndryshëm me politikat qendrore që do të vendosnin një grup i pazgjedhur njerëzish atje në krye të degëve kryesore që kishin Kombet e Bashkuara, siç është ajo organizata botërore për fëmijë, organizata botërore e shëndetësisë, organizata botërore e leshit e preshit, të gjitha ata janë temëruar nga bankerët dhe këta tash i bënin politikat që ju imponoheshin shteteve, të cilat të paktën në aparencë politikanët dhe mazhorancat janë të zgjedhur në mënyrë demokratike nga popujt. Mirë po këta komandoheshin nga një grup teknokratësh që vendoseshin nga bankerët nëpërmjet instrumentit të lutem mbaj foton që kishe kur te mund do të ish. Domethënë komandohen janë nga njerëz si John McLeod. Ky ka ndërmarr shumë bashkëpunim me korporatat e Gjermanisë naziste dhe ka këshilluar kompaninë më të madhe gjermane që është IG Farben dhe që akuzohet për prodhimin e gazit Zyklon B, me të cilin pretendohet që nuk është e vërtetuar kjo, që janë mbytur me gaz quishët në përkampet e përqendrimit. Pas luftës, McLeod ka shërbyer si president i Bankës Botërore, ka qenë kryetari i Bankës Chase Manhattan, ka qenë kryetari i Këshillit Marrëdhëniet me Jashtë, asaj që unë ju them CFR, Council on Foreign Relations, dhe që është institucioni kryesor i Deep State-it sot në Shtetet e Bashkuara, po dhe në Kanada ka një institucion të ngjashëm dhe në gjitha vendet që e rëndësishme ku Anglia kërkon të kontrollojë madje dhe në Japoni dhe në Kinë ka organizata të ngjashme paralele me CFR, Council on Foreign Relations, Këshilli për Marrëdhëniet me Jashtë. Ka qenë antar i komisionit Warren, ku u studiua vrasja e John Kennedy, ose më mirë u mbulua dhe u dol me konkluzionin që është vrarë nga një person i vetëm i natosur ose i çmendur, gjë që s'ishte vërtet, sepse dihet që presidenti Kennedy është vrarë nga disa agjenci duke kooperuar gjitha së bashku. Ka qenë këshilltar
i disa presidentëve të Shteteve të Bashkuara, si Franklin Delano Roosevelt, Ronald Reagan e të tjera. McCloy ka qenë kryetari fondacionit Ford dhe gjithashtu ka qenë një administrator i kompanive të Rockefellerëve, sidomos i kompanive të naftës më të fuqishmet dhe i fondacionit të Rockefeller. Puna e fundit që ka bërë McCloy ishte kur u bë partner me emër me firmën e quajtur ligjore të New Yorkut, Milbank, Tweed, Hadley and McCloy, e lidhur me Rockefellerët kjo. Në atë cilësi, ky veproi për 7 motrat e Teksasit, që janë kompanitë e naftës kryesore në botë, shumë komshe, ku përfshihet dhe Exxoni për shembull, ExxonMobil. Në përballit e këtyre kompanive me lëvizjet e nacionalizmit në Libi dhe negociatat me Arabinë Saudite dhe OPEC-un. Gjatë kohës kur ka pasur krizë në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara ose Perëndimit në përgjithësi dhe këtyre vendeve në lidhje me çmimet dhe politikat që ato ndiqnin për shitblerjen e naftës. Ky ka qenë i martuar me Ellen Zinsser, që ishte në bordin e klubit të vajzave të Shteteve të Bashkuara dhe të kryqit amerikan. Tashi do të flasim për Jamie Mischik, i cili ka lindur në vitin 1958, ju lutem foton regjis, dhe vazhdon të jetojë deri më sot. Jamie Mischik është një amerikane, është analiste, ja ku e keni në foto, dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe shumë e fortë në institucionet e kabalës. Ka qenë zëvendës drejtoresh në CIA, në Agjencinë Qendrore të Inteligjencës, dhe në postin më të lartë që në drejtorinë më të rëndësishme që ka CIA, që është sektori analitik ose i mbledhjes dhe analizimit të dhënave. Në fakt, në vitin 2005, Jamie u largua nga CIA dhe u bë drejtoresh globale e riskut sovran për firmën e shërbime financiare që tashmë ka falimentuar, që është Lehman Brothers, më fal. Ajo është gjithashtu antare Komisionit Trilateral, Council on Foreign Relations, nënkryetare presidente e Kissinger Association, që ka viti 2009, ka shërbyer gjithashtu si kryetare Komitetit Presidentit, Bordi Këshillimor i Inteligjencës për administratën Obama. Do të flasim një çikë për një tjetër femër me rëndësi, që një foton, dhe kjo është Megan Sullivan. Foton, ju lutem regjisja, ku e keni në foto, një foto e zbetë si ato pikturat e mesjetës, kur nuk e di pse më ngjan me to, po më ngjan pak me pikturat e atyre fukarenjve që kanë pikturuar këta piktorët e mesjetës në një familje shumë fukarenj, dhe kjo ishte pa pigmente në lëkurë për shkak të mungesës së vitaminave dhe llojeve të ndryshme ushqimore, nga ato që ushqeheshin vetëm me patate, por kjo është shumë e rëndësishme, është datëlindja 1969, ka qenë në bordin e drejtorëve të Këshillit të Marrëdhënieve me Jashtë ose në CFR, ka qenë në bordin e Raytheon dhe në qendrën Belfair. Është kryetare e Trilateral Commission për Amerikën e Veriut ose për Komisionin Trilateral, është antare e grupit të strategjisë Aspen, që është një grup i rëndësishëm që promovon politikat e Shtëpisë Bardhë dhe Departamentit të Shteteve të Bashkuara. Ka qenë bashkëpunëtore në Institutin Brookings, ka luajtur një rol të rëndësishëm gjatë periudhës pushtimit të Irakut në vitin 2003. Raportet e organizatave jo fitimprurse dhe të mediave ka vënë në pikë pyetje nëse puna akademike e O'Sullivan është formësuar nga konfliktet e interesit apo jo të saj, pra ka hije dyshimi për korrupsion të lartë. Dhe kur thuhet kështu, sigurisht duhet kuptojmë që dikuj ka shkelur në kallo dhe është e pabesueshme, dhe këta shkruajnë që ka hije dyshimi se kështu, se ashtu, që janë metoda për presion, sepse të gjitha
duhet të kenë hije të thella dyshimi, jo hije, po duhet të jenë fajtor të mëdhenj që të jenë të kapur, që të mos kenë nga të lëvizin. Kur nuk i kapin do të mirë, atëherë thonë, ki kujdes se ke hije të vogla dyshimi. Do të flasim një çik për Cecil Rhodesin, ju lutem foton e të madhit Cecil Rhodes, them të madhit me ndikim në histori, ju kam folur shpeshherë ku e kini Cecil Rhodesin, atë që themeloi Round Table ose Tryezën e Rumbullakët që nxori më pas RIA, Royal Institution of International Affairs, e cila krijoi Chatham House-in që është shtëpia, si quhet, që realizon planet për të mbajtur popujt të pazhvilluar në ignorancë dhe në prapambetje ekonomike, me qëllim që ata të mos shtohen si numër dhe që Britania t'i kontrollojë dhe shteti i thellë i organizuar prej City of London të ketë mundësi t'i kontrollojë më mirë. Cecil Rhodes ka lindur në vitin 1853 dhe ka vdekur në vitin 1902, është organizatori luftrave boere, është ai që ka hapur me ndihmën e bankave të Rothschildëve në Afrikën e Jugut, pikërisht aty që ka marrë emrin e tij, Rhodesia, prej Cecil Rhodesit, i cili futi në luftë Britaninë me Hollandën për shkak të dy luftrave boere në fund të shekullit 19, fillim të shekullit 20. Kompania e tij e diamanteve De Beers, që është formuar në vitin 1888, e ka ruajtur rëndësinë e saj deri sot. Ai është gjithashtu, siç u thash, themeluesi i shoqërisë sekrete Tryeza e Rumbullakut ose Round Table. Ka krijuar dhe atë që quhet bursa Rhodes në Universitetin e Oxfordit, ku dalin Rhodes Scholarship dhe ku në qoftë se del nga ky universitet, nga bursa Rhodes, e ke me siguri të hapur derën për të krijuar një karrierë të shkëlqyer. Do të flasim tash, i qeni foton, do të flasim për një figurë tjetër që quhet Bill Richardson. Ju lutem foton njëria, ja ku është Bill Richardsoni, i cili ka lindur në vitin 1947 dhe është ende gjallë. Ka punuar në Kongres në Departamentin e Shtetit Henry Kissinger gjatë administratës Nixon. Ishte antar i dhomës përfaqësuesve të SBA-s dhe ambasadori i SBA-s në OKB. Ka qenë sekretari i energjisë i SBA-s në kohën e presidencës e njëherë prej etapave të Bill Clintonit dhe guvernatori 30 i New Mexicos. Richardson u bashkua me Kissinger McClarty Association, një firmë këshillimi strategjik që kryesohet nga se i ka ndruar jetë nga ish sekretari i shtetit Henry Kissinger dhe ish shefi i stafit të Shtëpisë së Bardhë gjatë mandatit të Clintonit, McClarty si drejtor i lartë menaxhuesi i saj. Në vitin 2019 u zbulua se Richardson ishte midis atyre që përmendeshin në dokumentet gjyqësore nga një padi civile e bërë nga Virginia Robert Giuffre dhe Jeffrey Epstein, si dhe Ghislaine Maxwell, që ishte bashkëpunëtorja dhe bashkëjetuesja e Jeffrey Epsteinit. Dokumentat ku doli emri Richardsonit u hapën më 9 gusht 2019 dhe një ditë më mbrapa, pra më 10 gusht, flitet që se nuk dihet se çfarë ka ndodhur në fakt, ka vdekur vërtet apo është gjallë. Flitet që më 10 gusht 2019 Jeffrey Epstein bëri një vetvrasje, domethënë e vetvran, nëse vërtet nuk jeton. Do flasim tash, ishe foton, do të flasim një çik për David Rubinsteinin, i cili ka lindur në vitin 1949, ja ku e keni në foto, është antar i Komisionit Trilateral ose kryetar i Këshillit për Marrëdhëniet me Jashtë, ka qenë themeluesi i grupit Carlyle, ka qenë administratori i Forumit Ekonomik Botëror, Aspen Strategy Group, ish kryetari i Institutit Smithsonian, antar i Komitetit Drejtues për Fondacionin e Bursës Kin Shtetet e Bashkuara. Grupi Carlyle ka bërë biznes me princin Al Walid bin Talal, që është një antar i familjes mbretërore saudite,
si dhe me Shafik bin Ladenin, një antar i familjes Bin Laden. Do të flasim një çik për mostrën Jimmy Savile, i cili ka vdekur në fakt në vitin 2011, ja duket s'ka nevojë ta quash mostër, se duket që është një mostër. Është mik i familjes mbretërore, ka lindur në vitin 1926 dhe ka vdekur në vitin 2011. Është një satanist dhe një përdhunus i të paktën ka pasur 300-400 procese të hapura përdhunime fëmijësh. Imagjinoni sa fëmijë ka përdhunuar ky monstër e ndyrë, njët si abuzuesi seksual graviçar mi madhi në Britani. Scotland Yard ose policia sekrete, siç është FBI i brendshëm i Britanisë, nisi një hetim penal aq shumë zullume kishte bërë ky në vitin 2012, një vit mbas vdekjes, mbi akuzat për abuzim seksual me fëmijë nga Savile dhe përfshinte 6 dekada aktivitet të këtij ky hetim dhe Scotland Yard deklaroi se ishte duke ndjekur, siç u thash, mbi 400 pista hetimi bazuar në dëshmitë e mbi 300 viktimave të mundshme nëpërmjet 14 forcave ose strukturave të organizuara të policisë në të gjithë Mbretërinë e Bashkuar që do merreshin me këtë hetim. Savile në fakt u takua me princin Charles përmes interesave të ndërsjellta të bamirësive dhe veproi si një këshilltar jo zyrtar i princit Charles. Savile ishte shumë i afërt me familjen mbretërore gjatë gjithë jetës së tij, ashtu siç ja u thash. Mirë, ishte foton, tash do të flasim për një mostër tjetër të Komitetit 300-ve, ky është Klaus Schwab, i cili është, ja ku e keni, krye mostrën e forumit botëror për të cilin shpeshherë kemi folur. Unë kam pasur rastin të flas. Është nga nëna, është nip familje Rothschild, nëna e tij është Rothschild. Është inxhinier gjerman, por që në fakt është Jewish dhe jeton midis Zvicrës dhe Gjermanisë. Ka themeluar Forumin Ekonomik Botëror në vitin 71 dhe deri në fillim të këtij viti ka qenë kryetar i saj dhe ende nuk është zgjedhur një kryetar i ri i World Economic Forum. Në qershor të vitit 2020 në takimin e 50 vjetor, do më thënë, që organizonte Forumi Ekonomik Botëror, ai njoftoi lançimin zyrtar të rivendosjes së madhe. Dhe një muaj më vonë, Schwab dhe Mallaret botuan librin e tyre mbi Covid dhe rivendosjen e madhe. Ata mendonin se rivendosja e madhe synonte të sillte një amalgam ekonomike që duket që është konfuze ose kapitalizmin e palëve të interesuara, të cilin Schwab e ka quajtur socializëm korporativ dhe filozofi italian Giorgio Agamben e ka quajtur kapitalizëm komunist. Në librin e tyre këta deklaronin se Covid përfaqësonte një mundësi që mund të shfrytëzohet, se duhet të shfrytëzojmë këtë mundësi të papar për të reimagjinuar botën tonë, se duhet shfrytëzohet momenti për të përfituar nga kjo dritare unike e papar mundësie dhe se për ata që janë të mjaftueshëm me fat që e gjejnë veten në industri, në këtë industri të natyrshme rezistente ndaj pandemisë. Do të flasim tashi, isheni foton, do të flasim për një diktatur, një monstër tjetër që është Josef Stalini, i cili është gjeorgjan dhe ka vdekur në vitin 1953. Është i datë lindjes 1878. Ai i garante veta nga Bakuja, ku filloi si agent i Rothschildëve në bashkëpunim me bolshevikët, ka qenë një burr i shkurtër me një fytyrë me të vrarë lije, shumë i shëmtuar dhe me një krah shumë të shkurtër, dhe që njerëzit që e dinin që ishte shumë i rëndësishëm në politikën botërore, kur kanë pasur rastin që e kanë takuar nga afër, janë çuditur me këtë lloj mostre. Ai u zgjodh në fillim në komitetin e Tiflisit në partinë e bolshevikëve, ose Partia Social-Demokrate e Punës Ruse, quheshe në fillim, para se të ndaheshe.
Dhe në fund ky përfundoi me bolshevikët në vitin 1903 kur ata u ndan partia e majtë socialiste, socialdemokrate u nda në bolshevik dhe menshevik. Përpara se të transferojnë në Baku, Stalini punoi në një depo rafinerie nafte të Rothschildëve në qytetin portual të Batumit dhe përfundimisht aty ngriti një fortezë bolshevike në një territor që quheshet Qatura. Ishte opozita e kontrolluar ashtu si Adolf Hitleri gjatë luftës dytë botërore. Vazhdojmë me një figurë tjetër, është James Steinberg, i cili ka lindur në vitin 1953, ja ku e keni foton e tij, ka qenë antar i Komisionit Trilateral, zëvendës sekretar shteti i SBA-s gjatë periudhës 2009-2011 në Obamën, zëvendës këshilltar i sigurisë kombëtare në 97-2001 në Clintonin, antar i SFR-s i grupit strategjisë Aspen, antar i klubit Bilderberg, drejtor në institutin Brookings, si zëvendës sekretar i shtetit dhe zëvendës kryesor i sekretarit të shtetit të SBA-s Hillary Clinton, në bashkëpunim me të, Steinberg shpiku në mënyrë të veçantë shprehen sigurim strategjik për të përshkruar marrëdhëniet Kinë-Shtetet e Bashkuara. Ky e ka shpikur këtë termin sigurim strategjik, që sugjeronte idenë se Shtetet e Bashkuara duhet të asigurojnë Kinën për mirëpritjen e ngritjes së saj. Pra, Shtetet e Bashkuara do ta shikonin me nuk do ta shikonin me xhelozi ose me shqetësim ngritjen e Kinës, por do ta shikonin me dashamirësi, ndërsa Kina duhet siguronte Shtetet e Bashkuara dhe fqinte saj se kjo nuk do të binte ndesh, fuqizimi i Kinës nuk do të binte ndesh me interesat e tyre, pra duhet kishin garanci reciproke. Do të flasim mirë, hiqeni foton dhe do vendosni një foto tjetër të një njeriu përsëri monster shumë i rëndësishëm dhe mashtrues që quhej Maurice Strong, ishte një politikan kanadez, ja ku e keni këtë monstrën. Ky është nga antarët kryesor të klubit të Romës dhe ky ka krijuar ato agjendat e politikave jeshile ose më përpara që quheshin të ngrohjes globale apo të rritjes së karbonit dhe të efektit serë. Ky ka shkruar disa libra bashkë me Alexander Kingun, kanë qenë dy nga njerëzit kryesor që kanë drejtuar klubin e Romës në lidhje me politikat e depopullimit. Ishte multimilioner kanadez dhe drejtori i parë ekzekutiv i programit të Kombeve të Bashkuara për mjedisin. Ky u shpall si një burr i domosdoshëm në qendër të fuqisë globale të OKB-s dhe shërbeu si drejtori i shoqërisë botërore të së ardhmes. Administratori i Fondacionit Rockefeller dhe Institutit të Aspen, ishte antar i klubit të Romës, siç u thash. Strong ishte këshilltar i lartë i sekretarit përgjithshëm të OKB-s Kofi Annanit, këshilltar i lartë i Bankës Botërore për presidentin James Wolfenson, për cilin do të flasim më poshtë. Ka qenë kryetari i asaj që quhej Këshilli i Tokës ose i Gaias, kryetari i Institutit Burime Botërore, bashkëkryetari i Këshillit Forumit Ekonomik Botëror, antar i bordit këshillimor ndërkombëtar të Toyotas, drejtor i Institutit Aspen dhe shumë pozicione të tjera. Mirë, mund ta hiqni dhe të vazhdojmë me një emër tjetër, me Ted Turner. Ju ndoshta e dini, ka lindur në vitin 1938, është një figurë e njohur në televizionet dhe për publikun amerikan, ka themeluar rrjetin e lajmeve kablore CNN dhe ka qenë pioner i superstacionit të televizionit kablor. Ka dhënë $1 miliard për të krijuar Fondacionin e Kombeve të Bashkuara, ku sot shërben si kryetar i bordit të drejtorëve. Ka themeluar gjithashtu Fondacionin Turner për të adresuar mënyrat për të frenuar rritjen e popullsisë. Dihet që është një hjetar i madh i depopullimit dhe i të gjitha praktikave që sot po ndjek Komiteti 300 dhe për të realizuar një depopullim dhe ku synimi këtyre mostrave është që nga 8 miliard të ngelen vetëm 1 miliard banor. Në vitin 2010 ai deklaroi se politika e Kinës për një fëmijë duhet të zbatohet dhe në perëndim
Në vitin 2010 Turner u bashkua me fondacionin e Warren Buffett dhe me fondacionin Premtimi i Dhenjes i Bill Gates, duke u zotuar të dhuronin pjesën më të madhe të pasurisë tyre për bamirësi pas vdekjes. Do të flasim mirë që një foton, do të flasim një çik për një personalitet tjetër që është Darren Walker, i cili ka lindur në vitin 1959 dhe është ende gjallë. Shërben si presidenti 10 i fondacionit Ford, ka udhëhequr këtë fondacion duke lëshuar një obligacion social prej $1 milion për të stabilizuar organizatat jo fitimprurse pas pandemisë COVID-19. Pra, fondet e këtyre shërbejnë për t'ia u dhënë atyre OIF-eve në vendet të ndryshme, po kryesisht edhe bashkuara, të cilat bëjnë shpëlarjen e trurit të popullatave me botimet dhe me angazhimet e tyre në lidhje me agendat e depopullimit dhe atë që quhet Agenda 2030 sot, për depopullim ku synohet të ngelen 1 miliard banor. Walker është antar i Institutit për Dizajn Urban, antar i Këshillit Marrëdhënie me EH ose ICFRS, antar i bordit fondacionit Arcus, i filantropisë ose i bamirësisë Rockefeller, për miqt e linjës së lartë dhe i fondacionit për artin dhe ruajtjen për ambasada. Nga viti 2000, domethënë për të ruajtur vlerat që kanë të ndryshme ambasadat e Shtetet Bashkuara në përbot. Nga viti 2002 deri në vitin 2010, Walker ishte zëvendës president për iniciativat e fondacionit Rockefeller. Do të flasim tash për do të flasim për një emër që ndoshta njihet, një pervers i cili ka qenë Oscar Wilde dhe ka lindur, ja ku e keni foton e këtij perversi, poet dhe shkrimtar britanik i elitave, ka lindur në vitin 1854 dhe ka vdekur në vitin 1900. Ka qenë mason dhe antar i klubit bohemian dhe mbahet mend për epigramet e tij dhe për disa drama, po sidomos për romanin e tij të përkthyer edhe në shqip, që është në fillim të viteve 90, Portreti Dorian Gray, ku flitet për rrethanat e dënimit të tij penal për sjellje të turpshme të rënda për akte homoseksuale konsensuale. Gjatë vizitës në klubin bohemian në vitin 1882, 8 vite para se të vdiste, thuhet se ai ka thënë: "Nuk kam parë kur kaq shumë bohem të veshur mirë, të ushqyer mirë dhe me pamje biznesi gjatë gjithë jetës sime." Wilde parashikoi një shoqëri ku mekanizmi e ka çliruar përpjekjen njerëzore nga bara e domosdoshmërisë, përpjekje e cila në vend të kësaj mund të shpenzohet për krijim artistik. Siç e ka përmbledhur George Orwelli, në fakt bota do të jetë e populluar nga artistë, secili prej të cilëve përpiqet të arrijë përsosmërinë në mënyrën që i duket atij më e mira. Mirë, ishe një foton, do të flasim tash për një figurë tjetër të familjeve të komitetit të 300 që është Lex Werner. Les Wexner, i cili ka lindur në vitin 1937 dhe është ende gjallë dhe sot ka krijuar një perandori biznesi nëpërmjet kompanisë së tij dhe limitit dhe më vonë zgjeroi zotërimet e tij për të përfshirë brenda aktiviteteve të tij Victoria's Secret, Abercrombie and Fitch, Express Incorporation dhe Bath and Body Works. Wexner punësoi Jeffrey Epsteinin si menaxher të tij financiar, duke filluar diku në vitet 1980 dhe duke vazhduar deri në vitin 2007. Wexner kishte një marrëdhënie shumë të ngushtë me Epsteinin dhe kjo vazhdoi deri në vdekjen e tij të Epsteinit. Wexner dikur ishte klienti kryesor i firmës menaxhimit parave të Epsteinit, sipas Bloombergut. Wexner e ka lejuar Epsteinin të drejtonte biznesin e tij nga një shtëpi që zotëronte dhe ku banonte, ndërsa ishte CEO i Victoria's Secret. Epstein ishte antar i administratës në bordin e fondacionit Wexner. Mirë, heqim foton
Bexnerit dhe vazhdojmë me një figurë tjetër të rëndësishme, shumë të rëndësishme, që është James Wolfenson, i cili ka vdekur në vitin 2020, ja ku keni foton. Besoj shumë mosha të rritura në të njohur me foton e këtij në shumë aktivitete të rëndësishme botërore. Ky ka qenë një njeri me peshë, ka qenë presidenti nënt i Bankës Botërore, u nominua nga Bill Clinton në këtë pozicion. Babai i tij në fakt kishte punuar më parë për Rothschildët dhe ky ishte një njeri i garantuar dhe besnik për familjet bankare. U emërua nga rekomandimet e James Armand de Rothschild, që në fakt ka qenë punëdhënës i babait të tij, të cilët kishin pasur një ditëlindje të përbashkët. Në vitin 2009, Wolfenson u bë antar i Këshillit Ndërkombëtar Këshillimor të fondit sovran kines të pasurisë China Investment Corporation. Në vitin 2006, Wolfenson ka themeluar qendrën Wolfenson për zhvillim në Institutin Brookings. Ka qenë administratori i fondacionit Rockefeller, antar i Këshillit të Marrëdhënieve me Jashtë, ka marrë pjesë në 27 konferenca të klubit Bilderberg, ka qenë antar i Institutit Aspen dhe i Forumit Ekonomik Botëror. Do të flasim një çik, hiqe foton e Wolfensonit, do të flasim një çik për Robert Zoellick, i cili është gjallë dhe edhe sot është datën e 1953 dhe është një nga njerëzit që në fakt ka parashikuar më mirë se kushdo ardhjen e Donald Trumpit. Ju lutem foton në shtëpinë e bardhë ku ai ka thënë që jam kundër kandidaturës së republikanëve për Donald Trumpin. Ja ku është ky vemja këtu. Ka qenë president i 11 i Bankës Botërore, ka qenë president i komisionit, jo antar i komisionit trilateral, jo president, ka qenë antar i SFR, Council on Foreign Relations, Këshillit të Marrëdhënieve me Jashtë, ka qenë antar në klubin Bilderberg për periudha të caktuara, drejtor i Institutit Aspen, bashkëpunëtor i lartë në shkollën Kennedy të Harvardit, këshilltar i lartë ndërkombëtar i Goldman Sachs. Gjatë administratës Bush ishte përfaqësuesi tregtar i SBA-s dhe përfundoi negociatat për të sjellë Kinën dhe Tajvanin në Organizatën Botërore të Tregtisë OBT. Në 19 korrik 2018, Chuck Dorsey njoftoi se Zoellick do të ishte antar i Twitterit, pra në bordin e drejtorëve. Zoellick ishte një nga tre zyrtarët republikanë në nivel kabineti që kundërshtuan kandidaturën e Trumpit. Në një intervistë me Deutsche Welle në 1 nëntor 2016, Zoellick ka theksuar: "Shkoni sa bukur e ka parashikuar ardhjen e Trumpit që në nëntor 2016." Ja çfarë thot në këtë intervistë: "Dallimet e mia nga besimet e Trumpit nuk kishin të bënin vetëm me politikën, me proteksionizmin e tij, me dashurinë e tij për udhëheqësit autoritar si Vladimir Putin. Ai gjithashtu unë mendoj se ishte një person narcisist që i pëlqente vetja, i shtyr nga egoja dhe se do të ishte i rrezikshëm për gjithë ne të tjerët. Kam pasur fatin e mirë të shërbej një numri të gjerë presidentësh të ndryshëm dhe e di rëndësinë e asaj pune dhe ardhja e Trumpit në zyrën ovale do të ishte një nonsens dhe një fatkeqësi." Fjalë profetike këto. Mirë, heqim Zoellickun dhe vazhdojmë me një personalitet tjetër, mostër dhe ky një luftëtar në anën e të keqes kundër fjalës së lirë, pronari platformës Facebook ose Meta sot, dhe ky është Mark Zuckerberg. Ju lutem foton e këtij ardhuce, i cili ka lindur në vitin 1984. Në vitin 2010, Zuckerbergu, Bill Gatesi dhe investitori Warren Buffett kanë nënshkruar aktin e premtimit të dhënies që e filloi presidenti Clinton, në të cilin ata thanë se do të dhuronin gjysmën e pasurisë tyre me kalimin e kohës dhe kanë ftuar dhe të pasur të tjerë që ta dhuronin këtë për bamirësi, po në fakt aparat i dhurojnë për këto organizatat botërore të shëndetësisë, gjoja për të bërë studime për të avancuar mjekësia në shërbim të njerëzve, po në fakt ta i bëjnë për të
nxjerr viruse, për të nxjerr vraskina, për të bërë helmim nga ajri, nga uji, nga ushqimet, nga gjithçka e mundshme nëpërmjet tyre organizatave gjoja që këta dhuronin para, po që në fakt gjysmat e parave i jepnin për të realizuar agendat e tyre të kontrollit dhe të depopullimit. Zuckerbergu ka dhuruar mes pandemisë COVID-2019 $25 milion për një fondacion të mbështetur nga Bill dhe Melinda Gates, dy mostra të tjera, dy kriminal të njerëzve të thjesht, dhe këto i dha për të përshpejtuar kërkimin për trajtimin e sëmundjes Covidit që e kishin hapur vetë në fakt. Përmes qendrës për teknologji dhe qytetare dhe qendrës për inovacion dhe kërkime zgjedhore, Zuckerberg investoi një sasi të parash të papar fondesh private $419 milion, e cila ishte për të realizuar votimet me post gjatë vitit 2020, nëpërmjet të cilës u realizua humbja dhe goditja e Trump, pasi këta kontrollonin postën një lloj pak a shumë si qeveria jon dhe Iliran Celibashi kontrollonin postën dhe votimet e emigrantëve. Unë mendoj që ta mbyllim këtu. Këto janë disa nga përfaqësuesit e rëndësishëm që unë kisha përzgjedhur, po unë kam përzgjedhur dhe familjet kryesore të kabalës, sepse ka shumë familje që rinë në mbrapasken dhe nuk ka antar të familjeve të tjera, do të kemi dhe disa pjesë të tjera ku do të flasim për të gjithë këta. Ka njerëz sigurisht që e kanë trurin e kyçur dhe thonë qa po flet, qa po thot ky, por sigurisht ata që e kanë trurin e hapur, sigurisht kjo shërben si një dritare e vogël këto emisionet për të parë se bota nuk e cënë kështu kotania e historisë kot më kot nga ta fryera e Zotit, por e shtynë në këtajnë qik me dorë, majtas, djathta, se përplasin pas shkëmbimve, kthejnë këte nga ana tjetër, magjistarët të cilët kontrollojnë historinë. Ne duhet jemi të mençur që të dim nga ty apim velave që të mbrohemi nga goditjet e këtyre. Është plani që 7 miliard ose 7-8 nga ne të zhduken. Procesi ka filluar me atë që quheshe COVID-2019 dhe me procesin e vraskinimit. Ne shumë njerëz i informuam që të ishin të kujdesshëm dhe mos binin në rjetën e programit të në Shqipëri. Shqipëria buzëqeshme i vaksinë të madhe me helm që ja ofroi qeveria dhe që ju e rizgjodhët prap mbasi ata ju kishin elmuar. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë dhe miropafshim, tung tung.